dhe si që premtova do kemi dhe këshilltarët tanë të udhëtimeve në bord për të na sqaruar kështu për të gjitha detajet e çdo udhëtimi që VAS Tour Operator ka përgatitur për këto festat të dhjetorit për t'i bërë festat akoma dhe më të bukura. Kemi në një lidhje direkte këshilltarën tonë të udhëtimeve nga zyrat e VAS Tour Operator, Behorta Hajnaj. Mirëmëngjesi, dashur. Mirëmëngjesi. Si jeni? Ne jemi shumë mirë, ti si je, si je zgjuar, si ka filluar kjo javë në VAS Tour? Shumë mirë, ditën e nisa duke ju ndjekur juve, sot jeni në Dubai, kjo javë ka nisur shumë mirë, duke qënë se dy paketa tona të kryshlindjeve që kemi menduar për klientët tanë, si Varshava edhe Praga, janë sold out. Aj, dhe gëzuar! Po pra! Ja, këto janë lajmet që duam, Behorta. Të gjithë klientët i pret një eksperiencë e paharrueshme për kryshlindje dhe gjithashtu të bëhen gati dhe për eksperiencën në Maltë për ndryrimin e viteve për fund vitin, festat e fund vitin. Pa tjetër, pa tjetër. Duke ditur që sot jemi në Dubai, siç dhe ti vetë the dhe nesër dim që është data 20, është nisja drejt Dubai, a kanë mbetur më vende për të shkuar se më duket ne ngelëm në këmbë aty si në autobus? Nisja radhës e cila është nesër data 20, ka vetëm 4 vëndet e fundit dhe të themi që janë 4 vëndet e fundit për këtë vit në Dubai. Wow. Ashtu o nuk ka më vënde fare? Nuk duhet humbur. Kam në vënde fare. VAS Tour kam menduar për këto 4 vëndet e fundit të japim një super çmim favorizues për klientet e saj në shenjë falenderimi. Dhe gjejmë rastin të falenderojmë të gjitha ata që zgjedhin dhe i besojnë pushimet e tyre me VAS Tour. Sa ditë ka të përfshira kjo paketë për Dubai? Kjo është një super paketë pasi ka të përfshirë 6 ditë. Wow, për ta parë Dubai në vend në çdo vend. Po pra, janë mjaftueshëm për të parë të gjitha ato çfarë Dubai ka për të ofruar dhe më thuaj pak çfarë e bën Dubai kaq të dashur Behorta për të gjithë shqiptarët, se po dëgjonim edhe komente që kishte marr kolegja jonë Elefteria Zguri gjatë udhëtimit në Dubai në shkretë të tjerë dhe ishte një eksperiencë fantastike për të gjithë pushuesit. Realisht është një eksperiencë fantastike për të gjithë pushuesit, pasi nga të gjithë pushuesit kemi marrë një feedback, një eksperiencë shumë të mirë, të gjithë kanë ardhur shumë të kënaqur dhe e rekomandojnë vazhdimisht shumë herë më shumë, madje ka dhe nga ata të cilët janë rikthyer nga disa herë në këtë destinacion. Vendin e bën të bukur atraksionet e shumta që ai ka. Pra kemi kopshtin e mrekullive, kemi kullën më të lartë në botë Burj Khalifa, kemi aktivitetet e shumta që zhvillohen në shkretëtirën e safarit si që ndoshëm dhe në insertin me Elefterin. Gjithashtu festat dhe ne japim mundësin edhe për shëtitje me jahtë për ta parë dhe Dubai në një këndvështrim tjetër, akoma më luksos se çaj është. Fantastike. Vërtet, vërtet shumë interesante. Behorta, duket sikur dita e nesër më është plot të e përplot me turistë që duan ta shijojnë këtë destinacion, por duke qenë se vendet janë kështu në përfundim, dua të di për datat e tjera. Ka më vende kur do jenë datat e nisjes? Datat e tjera e kemi në, për kryshlindje, festojmë kryshlindjet në Dubai, gjithashtu festojmë edhe vitin e ri në Dubai, por realisht këto data janë gjithashtu sold out, dhe të themi wow. Që nuk është vende. Ua, na tha Behorta, s'ka më vënde për këtë vit, tha. Super. Pris një vitin tjetër tani. Dhe super. Për të gjithë ata që duan të nisen nesër, Behorta po më thoje që ka një çmim promocional dhe është në shenjë falënderimi dhe kanë mbetur vetëm 4 vende, apo? Po, kanë mbetur vetëm 4 vende, pra të gjithë interesuarit mund të kontaktojnë në vas.al ose të vinë pranë zyrave tona, gjithashtu edhe nëpërmjet VAS member. Do të marrin shërbimin më të mirë dhe pse jo, për të gjithë ata që duan të vizitojnë Dubai në këtë muaj dhjetor, mundësia është tani. Fantastike, Behorta e dashur, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet, të përshëndes dhe do flasim sërish këtë javë. Faleminderit dhe gjithashtu do lidhemi përsëri me ofertat të tjera. Pa diskutim, të përshëndes e dashur, ditë të mbarë. Faleminderit. Përshëndetemi me Behortën e dëgjuat edhe vetë, kanë mbetur vetëm 4 vendet e fundit, ndaj nxitoni që të përfitoni edhe nga super çmimi promocional që ka vendosur VAS Tour Operator në shenjë falënderimi për të gjithë ata që ja kanë besuar pushimet e tyre. Ne vazhdojmë udhëtimin, po ikim në Dubai se ne kemi bordin ton dhe nisemi sa herë për ta shijuar si destinacion.